Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mjeku habit me fjalët e ti. Uj me limon trajton këto 13 sëmundje, ja si ta përdorni. Pirja e ujt me limon çdo mëngjes është një rregull që mund ta përvetësoni me një herë. Në fakt, janë miliona njerëz në botë të cilët e nisin ditën duke pirë ujë me limon, një praktik shumë e shëndetshme sepse e ushqen trupin me vitamin C, B, por edhe me kalium, karbohidrate dhe shumë ushqyes të tjerë. Por cilat janë vlerat dhe përfitimet e të pirit ujë me limon në mëngjes? Kundër të ftohurës dhe gripit. Vitamina C tek limoni forcon sistemin tuaj imunitar dhe trajton me efikasitet shumë infeksione, por edhe virozat dhe të ftohtin. Inflamacioni. Limoni është shumë i dobishëm kundër inflamacionit dhe ai rekomandohet nga ekspert kundër disa llojeve të inflamacionit që luan një rol kyç në shfaqjen e sëmundjeve kronike. Dhimbjet e kyçeve. Limoni gjithashtu rekomandohet edhe kundër simptomave të artritit dhe dhimbjeve të kyçeve fal ushqyesve dhe vitaminave që përmban. Forcon gjithashtu sistemin tuaj imunitar. Uji me limon është një pije jashtëzakonisht e shëndetshme e cila forcon sistemin tuaj imunitar dhe lufton baktere të cilat synojnë ta dëmtojnë atë. Gurët në veshka. Përmbajtja e lartë e kaliumit tek limoni rrit nivelet e citratit në urinë dhe parandalon gjithashtu formimin e gurëve në veshka. Aknet. Kjo pije e dobishme rregullon nivelet e pH-shit në lëkurë, parandalon shfaqjen e akneve apo puçrave dhe ndihmon në detoksifikimin e saj. Kundër dhimbjeve të muskujve pas aktivitetit fizik. Konsumimi i ujit me limon që të son muskujt dhe zbut dhimbjet e shkaktuara nga sforcimet gjatë aktivitetit fizik. Rënja në peshë. Uji me limon është i pasur gjithashtu me ushqyes përfshirë këtu edhe fibrën e cila përmirëson tretjen dhe mbështet të gjitha sistemet të cilat angazhohen në tretjen e yndyrave. Ky lëng i pasur në vlera po ashtu ndihmon në rënjen në peshë dhe në përmirësimin e tretjes. Çrregullimet me këshikzën. Pirja e një gote me ujë me limon gjatë vaktit për të zbutur çrregullimet e fshikzës së urinës është mëse e nevojshme. Për thonjë më të fortë, kjo pije forcon thonjët dhe një kostisht parandalon edhe shfaqen e pikave të bardha. Helmimi nga ushqimi. Rreziku që na kanostet ne nga ushqimet është gjithnjëj në rritje kur jemi në udhëtim. Ndaj ekspertët të rekomandojnë që ju të pini ujë me limon në mënyrë që të jeni më pak të rrezikuar prej helmimit nga ushqimi, urthi ose refluksi gastroezofageal. Në qoftë se ju vuani nga refluksi gastroezofageal, atëherë duhet që të pini lëngun me limon çdo ditë. Problemet e brendshme të organizmit. Çrregullimi i indeve të buta shoqërohet me shumë simptoma, disa prej të cilave janë lodhja e vazhdueshme dhe mungesa e energjisë. Njëkohësisht, pirja e ujit me limon ju vjen juve në ndihmë për të qenë më energjik dhe më pak të lodhur. Të dhënat janë të mjaftueshme për të pirë ujë me limon çdo ditë dhe për të marrë prej ti vlerat më të mira dhe të panumërta për shëndetin tuaj. Mos harroni se pas ujit me limon ju gjithashtu duhet që të merrni vaktin e mëngjesit të një dite tjetër të mirë dhe plot energji. Njëkohësisht,
Ne do t'ju tregojmë edhe disa mrekulli të tjera të kësaj pijeje. Shumë restorante e shërbejnë si rutinë dhe disa njerëz e fillojnë ditën e tyre me ujë dhe me limon në vend të kafes ose çajit. Pa dyshim që limonët janë të shishëm, por a ju bën më të shëndetshëm nëse i shtoni në ujë? Më shumë kërkime janë bërë për përfitimet e ujit dhe limonit veç e veç. Me gjitha të, ja disa mënyra te për të rëndësishme se si trupi juaj reagon ndaj përfitimeve të ujit me limon. Hidratimi. Uji është pija më e mirë për disa njerëz nuk e pëlqejnë shijen e tij. Shtimi i limonit të rrit shijen e ujit, gjë që mundet ju ndihmoj të pini sa më shumë. Vitamina C. Agrumet si limonët kanë vitamin C, një antioksidant kryesor i cili ndihmon në mbrojtjen e qelizave nga dëmtimi i radikaleve të lira. Mirë po, njëkohësisht limonët nuk kryesojnë në listën e agrumeve me shumë vitamin C, por lëngu i një limoni siguron gjithashtu 18.6 mg vitamin C. Sasia e rekomanduar për të rriturit është 65 deri në 90 mg. Pesha, hulumtimet gjithashtu kanë treguar se antioksidantët e polifenolit të cilët gjende në limon arrin që të zvogëlojnë ndjeshëm shtimin e peshës. Me gjitha të është e pa qartë nëse rënja në peshë vjen nga fakti që njerëzit pinë më shumë ujë dhe ndihen të ngopur apo lëngu i limonit. Lëkura, vitamina C te limoni mundet që të ndihmoj në zvogëlimin e rrudhave të lëkurës, të paksoj lëkurën e thatë nga plakja dhe dëmtimin nga dielli. Se si ujë përmirëson lëkurën tuaj, kjo është diçka e diskutueshme. Por një gjë është e sigurt, nëse lëkura juaj humbet hidratimin, ajo bëhet e thatë dhe më e prirur për rrudha. Një studim laboratorik i vitit 2016 tregoi se një pije me bazë agrumesh ndihmoi në parandalimin e shfaqjes së rrudhave tek mint. Tretja, disa njerëz pinuin me limon si një laksativ ditor në mëngjes për të ndihmuar në parandalimin e kapsllokut dhe njëkohësisht frymëmarrja. Ujë me limon shmang edhe herën e keqe të gojës pas ngrënjes. Limoni mendohet se stimulon përshtymën dhe ujë me limon gjithashtu ndihmon në parandalimin e tharjes së gojës. Po ashtu, ujë ndihmon edhe në gurët në veshka. Acidi në limon mundet që të ndihmoj jashtëzakonisht shumë edhe në parandalimin e gurëve në veshka. Mirë po, cilat janë efektet anësore të limonit? Ujë me limon përgjithsisht është i sigurt për tupir, por ka disa efekte anësore të mundshme, të cilat limoni përmban acid dhe kjo mundet që të shpjerë në gërryerje të smaltit të dhëmbëve. Për të kufizuar, gjithashtu rrezikun e saj, duhet që ta shpëlani gojën me ujë të thjeshtë apo ta pini atë me një pipë. Kur bëhet fjalë për urthin, ujë me limon mundet që të ketë edhe një efekt negativ ose pozitiv. Acidi limonit gjithashtu mundet që të shkaktoj urth tek disa njerëz, të tjerët përjetojnë lehtësim nga urthi, por lëngu i limonit bëhet alkalin duke zvogëluar aciditetin në tretje. Përgatitja, në mënyrë që ju të keni përfitim shëndetësor të ujit me limon, duhet ta pini atë vazhdimisht dhe të përdorni limon të freskët. Për të përgatitur ujin, shtrydhni gjysmë limoni në 250 ml ujë të ngrohtë ose të ftohtë. Mundet që të shtoni po ashtu nenexhik, xhenxhefil, kanell e të tjerë.
Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se ju të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.